Të rroj Kosova, Kosova si shtetë. Ko bomër. Falim derit, po dojeva. O, ta shvi me folj. Falim derit, Rui O'Connell, miko jonë, ambasadori britanisë madhe në Kosovë. Falim derit shumë. Mes në harroni, se edhe në ju dojmë fërtë. Po, ta monë, bolkin e ekla si popull, të mes në do shka kosh. E ka po a bota që në mes e këta kokën popull. I shkelin e i nërëdhën e i bone. Se s'na kalon propaganda armikut, këta e në këqit, këta e në kështu, këta e në me bishta, këta e në pa bishta, këta e në me vesht, pa vesht. Po, shuqë që u këfillin ta. Thank you, Great Britain. I shkon shku njoni, i dhe shqip një barcelet, ndryshe, shkon shku njoni në specializim doktoratur. Pa i shkon këtu bërgjëri i fliqt. Merë aty me të shkrune, merë aty me të shkrune rabush që i thekë popli. Edhe doktoron atje vjen një profesor doktor, vjen të këshitë si ndugoj, thot, këtër aty, bërë sa të kam shka përshkrune, besim dina. Po, fshije, gëzot, e thot, përde kam mja parë, shkruje, profesor doktor, besim dina. Bërgjë me të aty. Altrade Center, kjo kompani e fuqishme, serioze për ndërtimin e banesave. Ja për ju thëmë edhe disa karakteristika që i ka Linda Premium Residence, edhe bukur më pa dhe me kushte speciale. Sistem të plot menagjimi mirëmbajtje me shtëpijak që aty të dera hymje, sa i njëri aty që rrunë trak, jo si në përdove anë ahin e den kushtën në për banesa. Kopsht për fëmi, rahatët dhe për nonat, për shemblë për mu, kërëm konë nonë. Këndet lojrave s'kene nevoja s'me dojnë për kompleksit, krejt që aty do këtë vete që i të rënu me një qytet, shtet serios. Sistemi Smart Home, uj, sa të dëni, 24 orë, një pas dita 25 orë, 25 orë uj, që si dhije ditës në Kosovë, 24 orë vëzhgim me kamera, ka të shkon, fap, me kamera, të më thonë, mes me hi, hajnat, hiin, po s'dalin mo, shkojnë në burg. Marketing, po pra, marketin të dera, dhe në fund, po dhe, ka dole mërla, po, marketin të dera mërbëc, edhe do këtë vete si këndu për këto hotelet që biqoj në për dyje, në për Miami, që Miami, shu për digjo, bravo, Linda, premium, veç, du të mishruat edhe nej plakat, gjindem në Kosovë, se mundet më këtu një që sështë në Kosovë, që që kjo Linda premium, katalog ma mirë se në katalog e kanë bu, s'kem në shka me bu, bravo Linda Premium, po, Art Motion, falim dhe shumë Art Motion, abonohëni, vishë ku të ashini vetën e në BMW, plus programeve, televizive, internetit, shpet, 50 megabit për sekundë, bëtë sa, e gore ka bëna, good, good, Prince Cafe, aty me pi, a kina mjë falë, po, pas ka pru Prince i këto mjë falë, kandidatëve të kvizit, po, ishalla, edhe që të shokolata du mjë falj, arë Gjemili t'ja kona shumë, Gjemili, bësa, mas i shtihan shtit, qëto tri shokolata prej heri, mas nej, për, adi, për lezetën fund, adi që dhe në qërshia për mjëtor, i hanë edhe ja 5. Komot shokolajt, kjo është mambo, këto e në rubito, këto jonë mambo, prodhohen në prizen në matë bukrin vend. Atje përpara që në mledhë burat në kuvend, në ngritë besin, në ka lidhë besin, në ka ngritë zonën, në mbanë, ta hajmë qokolatën. Ha, unë ta? Që e la qokolatë, për që ishtë në të kvizit desa të thiri. Ha, në ishtë to, sorrini. Që është ka pas këtë bolë na e këtu, ka na gjegja? A ta bim Gjemilin me defë? Gjemil, a di mirë atë defit? Që? Hajde i natë, hajde i natë! Të dini shë ako më thonë? Ta ndrën mendjen, ta ndrën gjendjen. Produar me dashurin nga BBF Company. Beat Power, prodhim dhe ndore joni, kualitet. I got power!
power. Që në publik që to mambo jep një njerëzve se edhe normal liftar kanë bo Ramazan po dhe mi o milzu gojen vjedh një shtu një kështë spisha shpëndani në publik shabot shikus të ndërur a e një mirë shka i kini punë se me ta pa folë edhe me ju se përmoton publiko o më safirje mirë qashtë me kriz po pa dimë kredit banka të ju thirin telefon ku ku dalavere televizione përdu i mi fshi monitorin gjithë dërgjësora, apo? Ekranin. Se të pështu i zotë i shpisë, të i shajtë ta. S'keni faj? S'keni faj me... Me një paloma, me një cukër, dhe fshin, rinjonit e televizioni shtu, shan baba që s'ka fajtë la, me një herë. Pa, pa, pa. Për në rajnë, përthojnë, përpunojnë politikanët dhe për qeveria, dhe për kësisea. Jo, vla, ta punojnë televizion, se gjithë ditë ndalin televizion, e kini po? Po, po, gazetarin bo. Del një, një del qetri. E një kukë për një. Mirë botë, apo është ka tharuri? Ka fol një me përvoj, së shtetë serios është aj. Nuk ka të aj gara, trap, trap, me bo mingut, në e konë, i bo mirë, thash, bënën Commonwealth edhe neve, po. Nuk pëjohen, janë NATO, janë Commonwealth, në dikun me hi o burë. Kush pëkesha, e gjia atje pëkesha? Mësë të të syqesin për punës juve. Për keshë dhe këtë ka përmëni që të gazi. Legenda është kjo. Që kjo e legenda. Kamerman, numër 2 kamera, Sony. Sony. A keshë t'i zaranda? Nuk ka ardhë i rrë gjëgjumit, qëtash? Ku qëtët me bashkë sonë të më arë në emision një publik i dashër nga Podujeva, në ta merë fjallin që i që ka mikrofonin. Rap, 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 rap. Shko, bobër? Kënë se më rëmvesh? Qësh silikon aksisem, a i gare ka përne? Përshëndetje? Përshëndetje, besim. Mirë mëroma? Mirë mëroma. Pi filimit e misionit jem ka të sho? Po, po. Po s'kisha qësh se ishe lë mua bet me rurin? Edhe unë qatë të lasha e pata, po... Cilën të lëshë edhe ti ishin muhabet me ta? Qysh me të po? Shka punë e, prof? Mirë, fajnë. A jeni mirë? U knaqëm. A ka punë? U knaqëm me emisione juj. A pse? Po, për punë të spepon gajle kërkun shkosovë, se këtu fajdet ka njësë edhe me rritë edhe kumatën e fajdes, edhe mirë për shkonë biznisi. Du më thonë, tash edhe në fajde kanë lidhë edhe kumatë, a? Fajde në 4 orë, si të qysh. Shka ku ka bra kjo kështu? Po, që që të mikrofon të ajepëm na me folë, mas dhe në ajepë edhe mikrofon të vogël, puna fajdes, se nuk mo pa fajdes punojë. Jo. A ki edhe mikrofon të vogël? Jo, këtu i bje ndryshe. Qish i bje? Me marun edhe një. Ja, unë një maj që të ajepë fajden, të thëmë mëse vanon, që e vanon për 5 minuta, ti merë me ma këtu i thëmë, ka dole, herë, mëso gotë. Sta që i telefonin, mas dhe ma bje një mikrofon të vogël, mas dhe ta marë shpinë e kësi seme. Po, Republika Fajdes, urdori. Ju përshëndes. Ku nga tjetë asjeni, e një mirë. Faleminderit për ftesën. Faleminderit që keni arë. Ku ndihemi mirë në emisionin tuaj, në emisionin Oksigen. Po. Njëherit, nëjse mi u livdu shumë, mos po prisni veç. Mos po lazdrohëm. Mos po lazdrohëm. Jo, vëllë skifaj, me në shajt një vjej natë. Më duhet që... Me në livdu lazdrohëm. Më duhet që ta them se vërtet emisioni juj po në gjallë atmosferë dhe energji pozitive në gjdo familje shqiptare, është emision i qëllum, është emision edukativ që i përgjigjet gjitha kohërave. Po më nohëm? Pa dyshim se po, edhe besoj se ja keni arrit qëllimin, veç vazhdoni kështu se matë mirë djeni. Ja, mësta kisha posëm përkrarën e partijës politikën cilën njëm për emision kërësi shbo. Ne vim nga qyteti mëj bukur i Kosovës. Për zërjeni ta? Podujevës. Aha! Podujevës. E pse theke kastrioti, futbolisti, apo ishe Podujevës, a Bajlevës? Edhe shumë herë ka potencu Bajlevës. O, bre? Shka bën ju në Podujevë? Na, në Podujevë, punojmë, jetojmë. Pa, që fa Barcolete, mirë është ai që i ka shkru një femnes. Ja ka bu mirëmëroma arta. Urdhëna, jam
Rahimi prej Podujevës, a e thot, po, kjo apo Dujevës. Ta e dhe me këtë po, fëllë shka përdo, kjo Dujevës, ja ka vazhdu. Shfa shkollë e një ju, shka lupë një ju që dilin shkollë? Ne jemi shkolla nënvjeçare, shkolla mbanë emrin e të madhit Enver Malokut, besoj se të gjithë e dim dhe e njohë me historinë e Enver Malokut, kontributin e ti, adhëtarë. Në shkollë shkojmë me mësue, nuk shkojmë me lypë, po me marë dje, me fitu dje, se shkolla është një mision i shenjtë, që e kemi për nderë dhe detyrë gjeneratave tona të afrojmë njohëri të reja. A është nivel shkolla? Kriteret, standardet e mira? Saj për këtë shkollës sonë, unë flasë për këtë... Po dhe për shkollën e jujë, shkollën e Enver Maloku. Shkolla Enver Maloku është një ndër shkollat ndoshta më të mira të komunës Podijevës. A ka telefonin për mësimit të ju? Komune Podijevës i ka të gjitha shkollat mira, po shkolla jënë bën pjesë në mesin e shkollave. Me sa në karakteristike, prof? Karakteristike për këtë shkollës është... A i shef këta djemë këtu sa të vegjel jënë me trup. Po? Po me punë dhe projekte që i bëjnë jënë shumë të mdhenjë. E pëse tha djemë ka për shumë dhe vajza? Djemë dhe vajza, po. Okej. Ta në zansë. Ta në zansë? Kushtimisht. Ljo që ka jam e miti kulli ato, kejtë. Se të gjithë. A një më shkaka lidhje naturale. Pije. Po? Të gjithë e kanë jemë në zansë pra. Këta me trup ende jënë të vegjel, por me projekte jënë të mdhenjë. Falë angazhimit dhe punës tyne, shkolla jonë ka rritë të përfitoj një vargë projektesh nga organizatat të ndryshme, si kur që është Gizi Gjerman, Terdezomi e tjera, vlenë me potencu se falë angazhimit tonë dhe të nëzansve dhe gjithë stafit, kemi arritë të hapëm edhe klasën e mësimit shtesë, që e përdormi për nëzans të rjatë dhe suar, që soma që ndrojmë sa ma afërtyne, që ata sa ma shpet të reintegrohen me bashkë mëshatarët të tyne, se normal edhimi se ka qenë një egzadi vërteti i kjesë njerëzve jashtë Kosovës dhe një pjesë e madhe tyre u shkëthy, ne u kemi afru komoditet në shkollë dhe kemi bo klasë shtesë për ata fëmi, në mënyrë që ata sa ma ngrësisht të ndihën në shkollën ku kanë qenë, dhe të themi se ne nuk i kemi harru, do të punojmë vazhdimisht që ata të jenë pjesë e barabart e shoqërisë ku punojnë, ku mësojnë në shkollën tonë. Kjo është edhe një vërtetim që na jemi për një ma shqiptarë. Na jemi... Se shka kena hek, na. Asë një popën bosë kishë duru. E dhe sa kemi duru, dhe që jemi shqiptarë se i na mësu me hek. Ndërsa vlenë të potencoj se falë angazhimit të këtyre nëzanzve dhe thamë pëntorve të shkollës tonë, tani në javët e funit e qojmë shtu, në mesin e 10 shkollave të Kosovës, kemi fitu projektin dhe jemi zgjedh shkolla kampion, që kemi fitu për krahje 2 vjeqare nga Gizi Gjerman, që jemi në fazën e implementimit të këti projekti, edhe do të punojmë vazhdimësi që të kryojmë fëmive tonë kushte më të mira për mësimdhënje. Faleminderit. Kush një mënë, faleminderit. Po, faleminderit, nëse s'kidhe dishka më shku, ta thirim kvizin se sonë të kemë finalin. Mundini me vazhdu. A ta thirim kvizin? Po, gjithsesi. A ta thirë ti vetë kvizin? Finali o sonë të, shakena sonë të kemi bejsbolle, futbolle, konduktor dhe atletika? Okej, a pi thirë? Ftojmë në skenë kvizin, thuj. Po, ftojmë në skenë kvizin. Hajde! Bejsbol nga Peja, atletik nga Podujeva. Rëvënson të finale po zhvillohet në stadiumin dhe lopit në Podujeva. Son të e vendase. Atletik, a e në lidhë me pi brak shto? Po, po, e kina bësate. Nga Gjakova, po jetën tua, në Prishtin? Konduktire. Konduktire, a këshu mes më do këtë një të rëkatë vetë në këshin i pa bileta sonte. Këshin i mas në... Zdrëpipi studios. E thirim kontrolen.
kontrollen dhe... Matematik. Legenda. A ushtrove që ata që të isha, pra më no, sa randën dy fisho, apo më nësh bifu? Gjatë gjithë jove, si më punë në kurs. Po? Jom që ta është mazi si një profesor i matematikës. A po, a? E kje të pru me di, a? Për shama, dhe më thonë, ti kim thush, që është shumë matematikë, sa që me të vetë 2 dhe 2 ti thu bëjnë 6. Se din shumë tash, a? Po, pra. Sa për bëjnë 3 dhe 3? 5. Me lirim, masi që i pa 2 dhe tyra njën në ta falë. Përshkojme dhe njën prezentim, nari kujto, në pika shkurta, ku shi? Laura Dona Gjemoli, jam konduktere, jam e Gjakove se martune në Prishtin, jam nënë e dy fëmijëve, e Lodhit edhe Kanites, jam gruaja e Benit. Apo, a? Po, e përshëndes shumë Benit. Burrin? Burrin. Ju përshëndes edhe juve. Pse më neve, vyshajtë? Se ja vlen, je për shdo lavdojt besim. A për më lavdojt si e Gjakove, së letash? Jo, për të lavdojt për si oksigen, jo si besim. Apo, a? Si hotet si emisionit. Për stafin që e ki, për publikin që e thirë, për mësafir që i fëton. Pa farë për farë stafi, stafi e mirë. Një është këtë mirë i ki. Në veç anë ti i ki atat për pes që i thirë. A, ki pas atë buca. Shumë të me që. A do këtë që që si e në Kosovë? Bes, masi që eshtë tu. Hajde, bes, hajde. Se s'pë munda me të zonë, masi se shumë. Që, që s'pa fjede, s'pë munda me të zonë. Po, dhe. Këto ekipi trafikut urban. Pi drejtoj të vizim me gjepaj. Ta buke. Ha? Pi menagjmentit, ki përshëndetje, të rojnë sukses. Falim drejtë shumë. Kujtimi mentori, s'po muna këtë nuk ju mojnë ma nemë në atë të tënëve. Ato të rishoj se tuja që bon? Autobus. Apo, a? Kanë ndruat të busit të ashen? Jo, jo, në qatë autobus janë, po... Kalon të rashenë, njona du të bukon të ashen kaqë. Pesat e trubulencat e adin që tojë, smëjtën marë, vishtë përshëndesin shumë edhe ato. Të falë e bënë, kujdes në autobus. Burri vetë, du më thonë, burrat atyne në të hecin komë, s'ka autobus. Eh, ta kishit marë veshqit Barcelet. Saran da kesh, mas emisionit, ku të shkoj më hongër bukë. Falim dhejt Laur, që ku pilo edhe e kadron energjia, që qëtu, që, aaa, që, ka jep bukër. Përshkojmë të tash të Euklidi, të Pitagora. Përshëndetje. Tung, tung. Si e? A e një mirë? Mirë, falimdhejt. Shabune? Që, mirë, ti? A, na ishen ma të rogë motën nërmet 2.500 në Gjakut? Jo, alo. Pse? Pse ju ka dollë të loshe. Përshëndetje, unë jam Evlan Zeka, futbolisti klubit Pozitik Prerani Kjeli. Isha dhe javën e kalune, kështu që sot besej që jam i përgatitur maksimalisht në matematikë dhe besim lirisht rrë planin të anisi për e të porë, edhe në Dubai që. Me Evlan, urime edhe kupën e Kosovës e muret? Po, falimderit. Qëfar kritika morë urna? Ditlindje në Kosovë. Ushë për ditlindje? Sma mërmen e Gjakovarbe pas ditlindje. Sa vjeqe? 25. 25! Hajde! Për të urojmë. Falimderit. Jasha, jasha!
Ka konduktor në Kermekali që punon? A, ta se di. Se ja, kam djerën për Ylberin, ku të më delë pensioni Ylberin me shka. Kum harru, ja, zdi. As për traktor? Ja, zdi, zdi. Ylberin ka marrë kënë Goldon. Tërta qa? Që aty ka fitu veshin muzikor me Goldon, ta, gitarë, uras, adi që farkon nga udalë. A ma i vjetër unë e Ylberin fëtyrë. Ylberin është që kë? Le, për mas. Qaj për mas, për po. Gjemili o thmi, po u le plak. O! Shmeri është, që i lberi. Ku ju? Una? Jo, përsi, e një keq me thotë në që. Plus 5 vjetë me jisë unë. Ylberi o i drenicës nuk i kanë bo botoks, po asfaltën në ftyra, që shidokit. Përshkojmë prej me vlonit të në pej. Qështojnë në pej, qabone nëndo. Qabonde. Mbu. Qabonde. Mbu bën lopa atje. Në pej bën lopa mbu, o vërteta? Qashtu është, që fatë keqë, dhe zdo mu harru kjo fore dhe sa vjetë. Jo, se vetë nga keni ngut. E, qa me bu. E, jo, përshkojmë pi parkirasim kjerat në Gjakov, ku pëtëdoj me dalë në pej. Jo, Gjakova nuk gudzon me të ra parët në tokë në Gjakov, se sharonën asë, sharonën në tëtë kanalizimit, e ta botë kanalizimin e ju. Qështë do, Allah, shabonë? Qeve, mirë. Qështë ka me kohë njëri? Mirë. Qështë ka botë në pejë? Gazi, shapa thëtë gazi? Gazi po punën, po shohet ka pak, po punën ma shumë. Kush pishan? Pa ishë ata që oty në rejsh rrugët, edhe kush të që aty në atë rrugëve, pa në kohët, ata që në ljarë rrugëve, din që ako mu bo, e lavdojnë. E, kësi, a ka kajtë mu? Gazi, a? Po. Nuk kanë, e rralë kanë, po kanë. A, ka balkojtë? Êshtë për brezat e, ma që ke mallin e Neil Armstrong këtë ku shdrypin honë. Që tha, kë projekt është i vogël për mu, po i madhë për njerëzimin. Të hecë, edhe gazi, e shka gjithë për botë. Sigur të ka kaj, sigur ti që shki kaj të herën e parë që ki bo oksigenin, pikëzimin. Harova, edhe gazi i pesë është për të kësë, se kërë ju. Kërë ju? Kërë ju? O, LDK për DK? Jo, mërë për DK është. Shka të më thonë LDK? I lumë tërë duke kënduar, diçka. Ha? Lej dalin Kosovartë. Se në lodhë me shpirë. Ose lidhi. Me kënë kimu konsonte në finale? Me vetën, po mundona. Edhe, kënë për do mizgjath? Atletik? Kisha po qep me profesorin e matematike se i kesh pa ushtru të abeni në shumëzimit sonte. Me vlena, i hini një ma matematikës kështu ta? Mara mraf Dhe e ku më rribe me tabelë shumëzimit? Dhe e një milion. Ti ma qëndesha, krejt. Krejt një centra. Me vlanë, kena me të një musë, dhe që të bjena i pytje matematik, kena me ta falë. E kom gjokerë. Kom dhe mi marë gjokerë? Matematik. Zgjede një gjokerë. Ka i njëri, kini mi zgjede. Laur, zgjede dikon prej orkesu se pi publikut. Ylberin. Ylberin. Opa. Zgjede. Ta shë dhe neve ka i gjokera, duhet. Po, normal, psa. Zgjede, një njëri. Arben. Arbenin. Zgjede ti... Teomanin. Teomanin. Atete, zgjede. Gjemili. Pajtë. Po blirë ka bona mirë që ju apë më ka i gjokera? Vish! Në gjokerin kërë e merë Laura Ylberin. Me bu me folë që tërkosh, nuk e pranojmë. Okej? Qysh? E unë më prezentu. A përdo me folë në e sama? Ha? Hajt, man. A të folë e diqka? Hajt. Ta u lanë ti për i pejë. Po? I gëzumë sonte, veshë edhe një lajmë deshta me botë shkurt nëse ba me përdorë. Po, lësh, folë labës. Një marketing të vogër. Hajde. Si ekipi i klubit bejsbolit të pejës, Mustangit të pejës, nesër, do me thonë, djelën, zyrë, të rëshë janë nisi mushtrimet, i kemi pranu disa njerë shtri që povinë vesh me ushtru, pi bashkojnë klubit. Bravo. Edhe jemi të përgatit për turnir. Jemi, do me thonë, sonte jemi të gëzushëm. Po vizlojmë. Bravo. Atlete. Jo që kesh ka të harroj, po të harrova, faktikisht. Hajtë kujtona kushje. Unë jemi Rita Ajdini, jem atleti në klubin atletikës Lopi dhe jem studente në Fakultetin Edukimit Fizik dhe Sportit. Edhe në finale me kanë përkej qef më ardhë në asociacione? Sko darë, njëjtë. Jo, i ngovet i tretë që shu prezentuun. Kush të mush i synin ma i rezikshmi? Kush të dok? A Laura, a Mevlani? A Mevlani, seriosisht. Me Mevlanin përkej qef më ardhë finale? Matematikën në sfidu. Të më thonë, so ka të bën e sapë?
Unë jam, unë. E, më i legjend, që a ki maru sot një javë. Ma vogël Laura është ameba, apo diçka që është ma vogël sa ameba? Ameba. A ma vogël, a ma mëllë është ameba, apo diçka që ma mëllë sa ameba? Shka të fukë, më tasë. Ameba është i kafë qelizore, një qelizore. Pides, a ma mëllë është ameba, a diçka ma vogël sa ameba. A ma vogël është ameba, a diçka ma mëllë sa ameba. Shka të fukë, të pranoj. Ameba. A ki i lakën e sanë që pëta qëtë gazin ameba? E në ma hala ka. Po, ha? Shka boni marja qikë? O femën? Sa mëllë, ameba, po, ku t'ilka jo. A, mollë, mollë. A, ku në thjesht, një qelizore mo. A, nuk zajke van, nuk zajke van, ku t'ilka jo me fund mini. S'kishe shë ame po, mikrop të virusat e këta, dëshin mu t'ranu masej. Qish mu kapën to? Ameba. Sakt. Flamuri cilit qëtet ka të rinjyra, i Frances apo i Polonis? Frances. A, ka mirë? Sakt. Brucosh quët aj që është filestar në? Brucosh quët aj që është filestar në? Fakultet. Sakt. Një breshk. Pash dullën pja me besën breshk. Për 8 minuta përshkon një rrugë me gjatësi për 80 metrave. Sa rrugë kalon breshka për një orë gjysë? Veç, Ylberi guzon më përzitu. Një breshk për 8 minuta, kalon rrugën 80 metra. Sa rrugë kalon breshka për një orë gjysë? A ta kalzoj? Ja, o, ju matematicienti. Ka dole? Jo, kalzoj një eshtë. 900, përfet. E për edhe pi beson, a? Po. Pse? Pa i s'ka lidhë më matematikë. Po që unë pi besoj? Ku i e shqipe, bre? A ka mirë 900 metra për të Ylberi? Sepse? Për 1 minutë 10 metra. Një orë gjysë është 90 minuta. Sakt, bravo Ylberi. Monia dhe cilit shtetë është lej? Lej? Po, s'ka gjo kërmo, marej. Ka me patë me blanë ti? Gjoker? Arbeni. Okej. Termanin, Gjemilin. Që shke pytja kësa e dhe iherë? Lej. Po, qka? Moni edhe cilit shtetë është. E? E din, më pas ditë në të marrë të Gjoker? Lej. Dishka më një mu, bis dishka. Me të një mu, heq me ditë që del huma sa jemja. Jo, më se një mu, falimin njërës. Finale është. A është në Evropë? Jo. Masë nejmë kërjon mundësi ti mu edhe kandidatë të tjerë me mbo në nënpytje. Kush është më i famshëm i Gjakovar? Besa. I kope do vetën Gjakov. E vërteto. Laura ka qenë luftetare e ushtrisë edhe ka... Ka hekë dhe mas luftes në rivarimin e viktimave. A është qështoj, a i kinë zërë me durë tuaja, shqiptarë të vranë, që është farë të rimë e shumë. Në Evropë është, vesh për pëta bojmë nimë. Ja, s'ka që kërë, më tash është gare... Kush e dinë? Rumania. Kukua në Hungari, Shkova u ktheva. Shkova në Hungari, ekipa s'ke me ndë me dojnë jashtë. Jo, jo. Por që ta kukua, Forinta është e Hungaris, lejë Romune. Okej. Nesë. A është Prizreni apo Gjiloni ma ofërën për përshqides? Gjiloni. Sakt. Në cilin temperaturë vlen ujë? 100 gradë. Sakt. Sa vija ka tasti i pauzës? Në digitran televizionit, aja pulla mi prejtë pa uzë. I ka do vija, sa vija i ka? Dy. Dy. Krak. Po, manualizonit. Bërë, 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 bërë.
Hekmi pak në gjyrat. Bonem bardhezi, me di këtë ranë. Op, bonem sepia. Këthem bardhezi. Color. Hekma pak kontrast. Qitmi shkronet për fundi, profesor doktor Besim Dina. Bravo. Boma like. A përse që unë e timi ka i njëmojmë regjis me botrika ata, me kalzu shkallësit e veta. Që të më gjendje normale? Këthem pak për mas, shpet. Shuj, shuj se përdo mu bu ma e mirë. Në cilin shtet gjendën rënojët e shtetit Pompeji. Në cilin shtet. Shtin Arbenin e të dhezit. Aja i dhezit. U kry, s'pëni është të pojnu, në është ta benzins që... Cilë përdo mu? Itali. Itali. O do mi besu? Po, gjithë. Se më për besoni? Kom besim të e shumë. A ka mirë në Itali që për thotë? Saft! Shkurtesa cilës monedhë. Nga shkurtesa cilës monedhë rrjedh shenja e dolarit Amerikan. Ajo, sëja me vi. Nga shkurtesa cilës monedhë rrjedh shenja e dolarit Amerikan. Një monedhë tjetër, një shteti tjetër, rrjedh kjo shenje. Shkurtesa? Gjës po foli. Ti rri para kijeve tuja. Jo. Qështu rriti para kijeve? Ta shko të vinë. Një mësuti me Feroniklin me fitu. Dhe unë e stes, dhe unë e gollat ka i kokër. Ma e vlani këllon për shtypje, jo vishë ti, po këtë ekipi, sot një avë, shikusit, se keni qenë tamon sportist. Kur thonë sportist, të më thonë artist, me fair play me ana. Falemderit shumë. O, edhe i përshëndet këtë shokët. I përshëndes të gjithë se disa kanë hesi jashtë Kosovës, se i përshëndes si përfaqësu si tëre. E dhe kupën e fitum. Urime, ka i ti morën ta. Gjushkan regën. Hajde. Së më kujtohet fort. Okej, kush e din? Pesos. O, Pesos. E? Me kësi? E, për në atële mirë. O, dhe ma bonë, nga bim. Sa garus fitojnë zakonisht medalje në Olimpiadë? Tre. Ari. Bronze dhe. Argente dyta. Qka përfaqësojnë yjet në flamurin Amerikan? Shtetet. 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 E? Shtetet. E? Po dhe shtetet. O, pra. Shtetet e Amerikës. Sa orë ka një dy dit e gjysë? Dy dit e gjysë, nëse thojmë, sa orë janë atër? A ta ka përdojtë? A i matematician! Po, plus ta që ka boj 25 vjeqë, a? Dhe ma i këfilt. Që shuf, pa, përshen një vjetë së ndryshon një i bërdojnë. Vjesë kjo kisha rru futbolin krejt mas matematikës. Po, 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 po. Ishtu marrë ma shumë të shumë matematikës e me futbol. I ki? Qisha dhe porës. Kanë gushtu, kanë gushtu njës të shumë. Me komente, me portale, gazeta. A po, a? A pëse, të shajte na? A, kanë menu që se këm dit, po. A, të shajshin portale ta? Jo, jo. Jo që ka ndajt me të shajt, po ju ka vytë me ledzu në e kosh. A për këpëtan, hajde të shajmë, nëse në ledzoj. I ki dy shokë. Ha, unë kërë. Vjene dhe i femën. Po. Shkojnë ata dy shokë. Po. Shka bënë ti ma të femënën? Me të dëgjë i femën. Me se zagojnë ta shtupi, për më s'pëmë përgjegjë. Pi bëjnë reklam Pit Power. Okej, falim derit. A i ki gjash shok? Po. Ka 10 euro i ka në njëpë? Po, në gjash dhajt. Njoni s'ka hiq? 15. Ose kë njoni mundot pi pas? 20. O gjina këmë s'pu konë ligërus i topologjisë në fakultet. Shkencëve në terore.
Sa orë bytit të gjysë? 60, 60. 60. Sa orë, po, kanë bytit të gjysë. Sa shokët e me vlonit. Si quen këpucët me te, a me tel të holë për të rëshqitur në biakull? E di. Zdo me shfrizu, Gjokherë. Jo. Në dhe kërën mojnë kontakt. O e di, bre. A përdo mi bërë një shëtitje me së pokritu është? Jo. A përdo me dalë jashtë se idejet matë mirë atë të kujtojnë jashtë? Idejet matë mirë atë kujtojnë në banë, jo, po edhe jashtë. O, bre. A ta thëmë? Dhe shkroni në porë. Armi, ku të gjakatarë për një mëna? Na. TikTok-i ku ndërshtarë? Për? Qëta shetë din të amërë? E, qëfar fair play, në knoshi fair play. Po, shoku jemi ngusht, është desh si shrek. Po? Edhe ka shku, ka shqit në parakull me qëto, me pëha. Aja si lova? Sa pëha? Dy. Ku ka konë ma e mirë? Shka tha? Shoku jemi ngusht. Shka ka vesh? Pëha. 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 Dikon qëtë i thojnë pyhi. Gjako i thojnë pëha. Po dërë zona. Kur të më kalëzën, kom i rapishman me jetë. Po ki Gjokerve si ti Teumanin e ki? A do me shfrizu 7-7 milion për pytin e 5? A e din Teuman? Patina, patinash, po edhe, po nejsis. E hu pa i Gjoker. Po edhe po përë. Patina, patinash, po në qëdite. Që ta dhe dhe në qëdita vetëm. Pjesë, cilit kontinent është ishull e Tasmania? Ishull e Tasmania? Po. Pjesët cilët kontinent? Aziatet kësa është... Që qëtash më ka duf zhokeri? Adhe, më më duf tjerë në dy. Vetet apet të umani sa është i nëzetë. Ja. Fair play. Më nëshë mi thoni kontinent. Nëse... Ja. Jo, po thujë një kontinent, po vakia qëllër. Të pranohë si përgjigje, edhe fati. Ti di që je fair play, për tonë nuk e di, do më thonë jo, po më nëshë mi thonë një kontinent. Se ko Laura që mujti më thonë Rumani, Hungari, shka do, përvo një kontinent. Si më tjene. Ka kontinente balbala në për qytetë ku të degë. Shumë këtuat. Asë një kontinenta? Ju. A di një kontinent? Kontinentet e botës. Qënë shtatë? Okej. Po thuje një, në është aja që lanë. Laur, që e punë të uja? Po. Amerikës? Jo. Kusë e din? Australisë. Australisë, po dhe. Komë arrumi i prezentu kitaristin Faruku sonë të meni. Dhe violinistja Diana Osaj. A vetë me vlonin që ta shëpë din kushë o Valbuni. Që kjo është e Valbuni që të veqa. Faktikisht, kjo është gjysh i Diana Osaj. Ka qa një ku ka me ofër Shkodrën apo Shkupin? Shkupin. Sakt. Si qëtë një si përfaqe një shkretirë, ku ujë është në dispozicion? Bravo, prof, po jo. Oz. Bravo. Sa milimetra ka në 5 metra, 5.75 metra? 5.75. 1.000 milimetra është 1 meter, 5.750. Bravo, bre! Qka bashkohet me komasacion? Qemili u bo zeher, pa thot, ishalla nuk e të vetë mu se se di. Qka me komasacion, kur thuhet me komasacion, bashkohet dishka, një pronë unike me qëllim të punimit më racional dhe më të mirë. Pra ndaj,
në Kosovë nuk kanë lënë vend që konë me komasacion, pa prish, pa bo, pa privatizu, pa qitë për veti. Një gjysë gjokeri bënë mi zavënsu Gjemilin, për thotë Ilberi, do mi marë Ilberin. Gjemila pranon, me bënë dremen minutën e gjatë, se u lëndu Gjemili sa. Këtë të përgjigje dhe me një kuiz qetër, së është drejt për drejt të folë, e u lëndu. A përton Ilberin? A gjë Ilber? Tokat. Në koma sa cërë. Sa deshë për fërgjë, për jenë lëndu, të kuptoj. Nga 5 metra gjuhet penaltia në cilin sport me dorë? Mësëm gëtë. Një mova qerek, tash me dorë. Nga 5 metra gjuhet penaltia? Handbole? No. Handbole o me 7. Se u gute water polo. Rezultati. Nga për water polo. Rezultati. Këjtë barabartë. Anketa ka qenë, apo e humbin miqë të ndërkomtar simpatin për Kosovën. Ishte tema për shtator edhe ambasadorit anglezë sonë të që e patëm. Shka jo mërmenja, pejon, shka kanë thonë në anketën që kemi bo në portalin tonë oxygenpress.info, shka kanë thonë, apo e humbin miqë të ndërkomtar simpatin për Kosovën, qka ka thonë populli? Tu e di në qëfar negativiteti jemi të jetu që thash, po me ne që po, kam thonë shumica. Kanë thonë po. Rita? Po. Laura? Kanë thonë? Mojnë të medjave që shpërni që vetëm për folet që kanë diso shtete që përdojnë mi tërhek njohjet për Kosovën, e dhonë me ne që po. Me vlanë? Po. Merë. Ju personalisht shka me ndoni Laura? Po, po. Me vlanë, edhe ti personalisht mendojnë që e kanë hupë simpatin? Po. Po. Unë për mendoj që... Apo e këmë pytë drejt për drejt sonë të rurin. A e një pishmon që nga keni një mu? Jo. Diso shtete, jo. A ka rezik që nga të e këni njohin? Jo. Se këto në shtete serioze. Po. Këto nuk luin me vendime, nuk këpëtër. Këto serioze nuk janë shumë, janë që i namojnë, që të matë fortat, janë shumë të vendosen. Po. Po ka tjera që jënë labila, jënë... Po se antipropagandën e kena qeqe, e na propagandën tonë e kena bërbat. Kur gjë heqë, nga sunë bojmë heqë, kur në nështrohëm bojmë. E që ato... Oke. Përmendim temi. Artes, shka ta marmene? Ti? A dhe ti thu që po, a? Po. Hajde kush pja frotë mas shumë të përqindjes, që a i fiton 20 pikë. Laura, sa përqin kanë thonë po? A kalon 50 që në marrë? Ja, ja, s'ka amonin pytje. Asko. Une është e vërtet që në Gjakovë më gjojnë për budallë, për kësi, po nuk mashtrona. Së është mashtrojnë kjo? Në guta njonin, më njonin, njonin. Më ndonin ka i përqindje, shka ju mërmene atash, sa është që kjo dyshimi që... Sa është dyshimi të populata, apo? Po dhe, sa ta... Po dhe? Të populata. Sa ta mërmenja, sa përqinë e populatës kanë thonë, po, atu e hupë simpatin me që ndërkomtar për ne. Allo, ishë përmendim temi shumica, apo përmi 50% thonë. Po thuj e një numër, thuj, që ka që? Me vlamë bënë gati për përgjigjën tone. Në gati jam? Diku 40... Jo, si të thu, duhet mbi 50 gjithmonë. Mbi 50. Apo kuptonë se... 53. 53, me vlanë? 75. 75, sa u lanë? 79. 79. 74. 74. Matematikë, si matematicientë. Përgjigja e sakt ka është dashë me qenë 76.4. Kush ju ka afru mas shumë ti? A qaj që ka thonë 53, a i që ka thonë 75, a 79, a 74? Une. Une, në më thonë as numërin nuk e përmenë. Për cini numër ki respekt kështu? Për numërin 9, mas i e kom në shpinë. A po, a? Po.
Shka të le përshtype ma shumë të numërin nënë, muhabeti me ta, qëndrimi ti, familia? Pa i numërin futbol nuk lunë vetë lojtari, po të numërin... Unë zakonisht, përse që luj futbol, e kam numërin nënë, shu që kam simpati ndaj numërit nënë. Du më thonë ki simpati, a je i lidhen me ta najsanë? I lidhen shpirt njështë. Po, e me bo mu prish njështë mas njështë me numërin nënë, që e zanë numërin nënë të dalë me numërin tëtë, op, i zanë. Kënë e bo në simpati? I mësë dytë. I vjerën nishë. 20 pik i shkojnë legendarit. Me vlanit. Me vlani që lidhe me krys ka pas, hajde ta shojmë me vlanin, pa një më kanë shfajt portalet. A, pa, sa bje. Pa që në shkrua një mirë bile? Po. Dej diko. Laura, Taolanti, Rita, njoni pi uve treve jeni në qunë. Po, zakonisht, mu më ko peni të në hertë. Që ashtu bën e ftyrë në dhimshme, mes për kovull në tarë përthojnë, a përdoni me fotofinish pytje, a përdoni me short, Rita? Fotofinish. Voton për fotofinish? Fotofinish. Ti edhe me thonë me short, fotofinish. Qetësi. Veç pak, ju kisha lutë se në dha një përëmtim. Ju në dha një përëmtim, po tha mu nga mi bu. Kush? Me vlani? Po. Shka? Vetëm leta imitojnë mësafirin që e pote. Aha, kërkes e publikut. Zotë ambasador, qka me ndoni për situatën aktuale në Kosovë? Pa në ka mija Kosovë akësut për këtër gjana, ka fillu me hu patave. Që kjo kena i shoki ambasadorit, në i shqiptar. Tjetër këndimi me i vetu. Ja, ma nuk dives. Po, bre burë. Vesh nuk dives. Së tutet, okej. E din ti. Shuj, e di që pi di që pi din, po përgjigjet. I shkruni me letër që masnej une marmi pa. Kushe din kualifikohet? Simboli kemik i platiniumit. Dy shkronja jënë, e shënjoni që cilë lutëm. Dy shkronja jënë, simboli kemik i platiniumit. Profesorat pi din edhe pi vërtetojnë të njëni tjetëri. Qashtu është, ju pash gojen. Ti e... Ti bësë ki punë me matematikës, ki punë me kimi. A i keni shkru? Mo, a kishtë ta më shtu laur të zonat të këshurën publik? Jo, një për që këqyu i s'ko dërtë. Apo a? Jo, jo. Me kopju s'ko pjoj. A, u kry. Ja, ja. Unë i ku më kry. Qa ki shkru? Tash i lili. Po. E ki shkru për lë? Për lë? Për në. Qështë është e vërteta? Për të. Profesor Omir, për të. Palidhje. Palidhje. Për lë palidhje. Për lë palidhje. E për në? E thash. Edhe një, po, pa nevoj. Edhe një aprovojmë, që të si ju lutëm. Bëmë x, bëmë y, apo bëmë z. Bëmë z, bëmë y, apo bëmë z, është marke njohër e bicikletave. Bëmë x. A shkruve? E ke shkru? Po. Shka ke shkru? Bëmë x. Shka ke shkru? Bëmë x, bëmë x. A boj me shartë tash kush pedel, dy herë provum? A përdo një provu edhe një? Provojme edhe një, tëna me shartë, hadi. Përdo një provu edhe një? Hadi. Okej. Këta se dini, okej. Po e kini me shansë. Cila dite javës është emërtuar si pas Venerës? Emërkura si pas Venerës? Cila dite javës është emërtuar... Emërtuar. Si pas planetit Venera ose Afrodita. Njërën nga tri dite e javës. Dillën pi ju eliminojonës është e djelë nga djeli. Edhe të unë në pazar. Shuj me tash. Njona prej këtyre 6 ditëve të javës është e mërtuar si mas planetit Venera, se gjitha ditë jenë të e mërtuara si mas planeteve. Dita hën është prej hënës, e cila nuk është planet.
Hajde, tash ju kam e të marë, të mërkurë, e ajë, të premë, të shtunë. Qepi jo një më edhe herë, për dalim edhe javën qeter, e marë, të mërkurë. Tash ka pak me fatë, ka pak asë. A shkru dhe laurë diçka? E ke shkru një ditë? Bish e ke shkru, më s'ka zdo shka ke shkru. Rita? Po. E ke shkru një ditë? Thaulan? E ke shkru një ditë. S'kish ka me fshe, e ke shkru e ejte? E ke shkru e ejte? E ke shkru... E ejte... Për ku je vjedhet? Jo, në zvjedhet. Qish e dite? Tërthëni kumpiri. Tërthëni kumpiri, ro, në gjeva. Do më thonë, hitu në gjeva. E martë mërkurën, tërthëni. Qish e gjete? Ma thash e martë marë, se mërkurë mërkurë. Mërkuri? Ejte së më dhe një kërkurë. Po, ejte ki thonë Jupiteri. Taman, gabim, tret e këtë. Shortin drenicë. A jepja me mlonit ti. Pshelin sytë, cilin numër, cilin numër e tërhek. Pëjt, jam pshelin sytë. Ja, ja. Jo, djallferra, po, këshen. Jo, pashaloshkën. Dhe fitues i golf 7 është... Kajda? Treshi. Qysh me, kujshi jena me. Tashi, a ke marra si labutit bejsbolit? Ja, sonë të jo, sprita qështu. Sprita qështu, futbolistit për zoni. Shka mund është përbome që top, masi si marrë top futbolit? Me lytë ping-pong. Edhe ato me i dorët mujë. Me vlenë. Edhe ato me dhatë me i dorët mujë. Qësh mund është burë, diqysh si mi marrë me të mirë, si populloqe, se përndo kësë mi marrë ka vesh kryta ti që a i ka mirë shu të rinin. Qëtja si për unë ashë. Ati, si koko dojme apë në i lajmë të keqë të cilin. Qësh dëmja qitë? Aja ku në i herë në kinë? Qa të blujmë ping-pong masaj. Mere që ato përta blujmë ping-pong masanaj. Sko, hajtë në e formë qëtër. Sa këto du të mi largu, blo. A pi provën ti si konduktere? Për të thilë, që ka femna, zi gjo. Qe? Me të butë, badi hava, renditja, dhe një herë regjia për më doket, Ilber, i pari është me vlani që kam i zgjedhë temen, mes laurës e rites, tërheke një numër, qaj numër që del, qift ose tek, qaj i zgjedhë i dyti temen, pi besojmë Ilberit, qfarë? Dyshi, e dyta jetë në tem, e treta laurë, dënë Ilberi, gjokeri, shen, jing, janga kjo botë, karma, kajtë këthejet, një majtash, dëgjej temat, legendë. Një pyti një tri etapa, si nga jo va kaluar, mund është njëse edin për të parën fill, për cilin personetet bëhet fjalli, fiton me njëherë 30 euro. Tema nëmër 2, kush është babai i? Po? Ne i shkince, ne i sandë, ose Ilberit, bësa herolla. Dhe tema nëmër 3, në cilin sport ishte i famshëm, ose famshme? Ne i njësirin sport, po. Unë e ti thëmë, 2-3 emna të sportistëve, po jenë emna ma... Dvjetër. Po, po, sigurisht, se s'mujme ta qitën ty. E pra, mesin, sa e ka i dëllë mesin. E ki, një pytje në tri etapa, kush është baba i kështu-kështu, edhe në cilin sport ishte i famshëm. Rita, së tash kjo e zgjedhë, s'ka qarë. A pido që thome babë, a me sport, a me tri etapa? Me tri etapa. Me tri etapa, okej. Me sport. Me sport, ty të kamet? Baba. Baba. Cili person... Qështë dëmi gjitë, ditë ti këta me tri etapa. Cili personalitet botëror lindi me 5 dhjetore 1901 në Chicago të shteteve të bashkurat Amerikës, personaliteti famshëm, sigurisht. Me bëmi ditë fill, 30 euro, kështu që se din, vazhdojme në 200, okej? Cili personalitet botëror lindi me 5 dhjetore 1901 në Chicago, të shëbave, ky personalitet është ndër të parët njerës një industri në animacioneve. Shumë i famshëm. Ska gjokerë këtu.
Rita apetin qëta? Laura, a kështë ditë? O, del... Po, del në televizion e në fund. Jo, në fund, jo, po në fillim. Ani në fillim? Edhe filmat vi vizat i mor. Unë e këshu i për fundit gjithë. Jo, në për fillimit. Një mëja, ja? A ta vazhdoj? Po, vazhdo. Cili personalitet botëror lindi me 50 tonë 1 milion 101 në Chicago, SBA, kjo personalitet është ndër të parët njerëz në industrinë animacioneve. Ishte producent filmi, dublues dhe animator amerikan. Ai njihet si krijuesi i Mickey Mouse-it. Emri i tij plot është Walter. Walter. Walt? Walt Disney. Walt? Jo, spedi, spedi. Spedi, na? Ja. Mickey Mouse-in më burë? Kush e ka bo? Walt? Disney. I ka i një mund kundështore, ta dish? Që përshkojnë ta shestrata që përqojnë të mitë në kësi. O, pra e? En land, po... Me Gjikland, da? Jo, me Gjikland, po... Disneyland, mërë, që? Në është bëti ka rëgjës e në kopi. Je pja përgjishë e kësa. E kope. E në kopi. E kope, përgjia. Ja fali kundështore, apë do bia pra... Po... Nëse e dinë edhe asaj kemi një mund. Në regull, a i... Falja me Vlonit... Se, shak i kësyr që ku i ki pas 3 vjeqe, filma me Lugota? Seriale. Shpa seriale? Turi, tërk. Po? Me plana, e martun? I fejum. Që ato kuke, hasë kësi, asasi. Ku je i fejun? Në Gjako. A po, a? Po. A ki përshëndet në herë të dashërën? Koko! Sport. Po. Qetësi. Në cilin sport ishte i famshëm ose e famshme, varësisht çfarë emra kemi? Osvaldo Ardiles, Gary Lineker dhe Jean Tigana. Bravo për Laur. Duket se futboll. A ka mirë Laur? Po. Bravo. Në cilin sport ishte i famshëm ose e famshme? Merlin Oti, Shelly-Ann Fraser-Pryce dhe Linford Christie. Atletik. A e sigur? Bravo! Linford Christie është British. Mashkull. Në cilin sport ishte i famshëm ose i famshme? Nona Gaprindashvili, Jan Timan, Maja Gjiburdanidze dhe Visvanathan Anand. Dë mashqit, dë femra. Maja Gjiburdanidze, Nona Gaprindashvili, Jan Timan dhe Visvanathan Anand. Në cilin sport. Ha, Laur, jo, me vlan? Këta emna, si në të njofë shumë? Ja. Eshme provu, shtu. Provu? Padin tenis? Jo, ku që din? Shah, bravo, gazë. A ju një mëjë Visvanathan Anand, apo? So është vonë si kampion. Okej. Laura, kush është babai i medicines, kush logaritet babai i mjekësis? Babai i mjekësis logaritet e po... Mirjanise? Po dhe, aspedina Hipokritia, Hipokratia? Po, Hipokratia është, po ka mjekë që e bojnë vetimin e Hipokritit. Sakt! Cili shkrimtar konsiderohet, do më thonë temen e ki, kush është babaj, cili shkrimtar shqiptar konsiderohet babaj gjuhës shqipe? Ashtë i kohës moderna, kohës... Ska mone me të një mu. I Balkanit, ashtë, bësat Arbeni. Kadari... Jo. Kush? Kosh? Kokos Pidika ka kosh? Baba i gjithë shqipër logaritet Konstantin Kristoforili. Oh! Po këta s'fële në asë njënë, thash Pidika ka kosh. Okej. Ku është konsiderot baba i Vietnamit modern? Oj! Aji! Aji gara? Ja, ja. Lërë shkove besë. Hajde ma pak. Ska finale është. Rita. Kushe din? Ja, kini së konë Mao Tse Dungi. Ho Shi Minh, bravo Arben.
E kushta me fort të pathoni në së di? Ti tha së di, ja, skala u. Jo, së di, kjo është të menu. Natën e mirë bëfsh, loja me numra. Me vlan, i pari, Rita e dyta jenë lojnë me numra, Laura treta. Me vlan, dush me lujtë fair play me numra. Për shkak se ti e kisi grup pjesë marje në asociacione, dhe mi vërtetu që për ti një ma, dhe ishtë ashtë ki vërtetu që je asi e gjallë. Në gjithë. Më tonë zdite kur gjohë, pra ndaj e dhe dhe në asociacione. Ta shtuja të një portale, për të jetë është lavdëmni se dita. Lua me numra, një numër të shifrorë. 1-3-5. 1-3-5. Është vëqë një i qëllun. Një i qëllun. Rita? 1-3-4. 1-3-4. Rita i një moj edhe vetës edhe kundështarve. As një i qëllun, as një i fiksun. 1-3-4 del pilojës. Laura? 5-2-1. Puh. 2 fiksune. Me vlan? 7-8-9. Më falë që to kamera janë tujat, a janë tonat. Thash me si të bu kamerë të shëft. 7-8-9. Asë një qëllun, asë një fiksun. Shumë mirë, qëfar mundësi e ki kryu rites? Rita? 5-2-6. Qërë, dhe ku këndo, qërë. A shkruve dhe ti, a? Po. Ani Laur. Rita vjen në asociacione me vlanin. Bënja ta shti atë trikin që shta boni kjo ti. Se edhe Laura do të pirshu terenin. Që shpja bën? Jo e Laura shkojnë vetë. Jo, jo, ka me të firë kjo. Shkojnë Laura vetë. Përmi pas pak në asociacione me Ritën, atlete dhe me futbolistin. Sa ki 100 metrëshin? 11 sekunda. 11 sekunda, sa ki 100 metrëshin? 12. Sa? 12. 12. Me zgaboni me vrapu, koncentrojnë kuiz, këthejmë pas pak.